Jemi në Peja Hill Residence, ku po shohim një pamje panoramike dhe qetësi absolute për gjithë banorët. Në objektin e tipit C janë dy shtëpi të ndara në mes, ku secila anë ka nga 156 metra katror. Përdhesa është 78 metra katror. Ndërsa hapësira e truallit është 3.2 ari. E tërë shtëpia është podrum me shkallë nga brenda, ndërsa në anën e djathtë të hyrjes ka qëndrimin ditor së bashku me kuzhinë e gatshme për t'u mobiluar. Të gjitha punimet që shihen në video janë nga druri. Në ballë të katit lartë, shtëpia ka një banjo të madhe, së bashku me tri dhoma të gjumit, dy në anën e pasme të shtëpisë dhe një dhomë të madhe në anën ballore me dy terrasa fantastike me pamje të bukur nga lagja Peja Hill dhe bjeshkët e Rugovës.